live nga Tirana, ky është Dancing with the Stars. Mbrëmja e katërt e spektaklit të kërcimit në Vision Plus Dancing with the Stars ka mbërritur edhe këtë të njëjtë plot surpriza dhe emocione. Etet e Dance Offit kanë pushtuar të gjithë konkurentët, sepse ashtu sikurse ishte parashikuar. Kjo mbrëmje ndalte garën për 2 nga 12 hyjet e përzgjedhura në këtë edicion të 6 të Dancing with the Stars. Dhe kështu ka nisur mbrëmja, me një dance-off, një gare lënë pezull mbrëmjen e Halloweenit për Mitro Çelën dhe Artabazin. I pari që u largua nga arena e kërcimi duke humbur kështu të drejtën për të garuar, ishte Mitro Çela. Unë jam nga ta që kam esur diçka, po ka shumë për të bërë për para. Unë jam rritur me Andrianon, nga viteve 82, 62, 63, 64, ka që gjimnazist dhe ma ti jam rritur, dhe shikoj shumë sidomos muzikën e tij. Por një eliminim tjetër mbylli si parin e kësaj nate emocionuese. Adrola Dushi u largua nga gara duke lënë të hapur rrugën drejt trofeut të madh për 10 konkurrentët e tjerë. Ishte kënaqësi se mora pjesë në Dancing with the Stars, më vjen shumë keq mbari këtu, gjithsesi. Jam e lumtur që isha pjesë e tij. Paqen bot. Ajo që u përcoll me shumë duar trokitje ishte performanca e Florit dhe Lorit, që për 3 javë rresht shpallën si çifti më i miri i balerinëve. Dancing with the Stars pret të njëjtën tjetër 10 konkurrentët që kanë nisur tashmë përgatitjet për performanca të reja kërcimit.